periferie socialiste është kthyer në një kampier të masë ndërtimi. Periudha nga Kongresi 4-5 është një nga periudhat më të lavdishme në jetën e partisë e të popullit tonë. Se në kushtet e vështira, të shkaktura sidomos nga revizionistët krushovian, 5-vjeçari tret në përgjithësi u realizua më nderë. Fitoret e arritura janë rezultati vijës gjithmonë të drejtë të partijës sonë, i rujtjes me besnikrinë më të madhe, dhe i zbatimit me konsekuencë të plot nga nësaj i parimeve të marxizm-leninizmit. Më shumë se kur, Shqipëria zjen nga vrullin nërtimtar dhe entuziazmi revolucionari masave punonjëse, për net kongresit e 5 të partis dhe 25 vjetorit themelimit e saj. Puntoret, kooperativistet, minatoret, nxënësit, studentet, ushtaret, kufitaret, i madh dhe i vogël, luftojnë për ta pritur kongresin me sukseset reja në punë. Konferencët e partijës në rrethe kanë zgjedhur delegat për në kongres komunistët më të dalluar. Veprat e reja u inaugurua në prag të kësaj ngjarje historike. Shoku Enver Hoxha, sekretari pari Komiteti Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, treu shëritin e Pallatit të Madh të Kulturës në kryeqytet, fruti punës krijuese të punëtorëve, teknikëve, inxhinierëve dhe arkitektëve tanë të mrekullueshëm. Kryetari Këshillit të Ministrave Shoku Mehmetçiu inauguron uzinën e pjesëve të ndrimit për traktor, vepër e rëndësishme e industrisë sonë, ndërtuar me ndihmën e madhe vazhdorore dhe internacionaliste të Republikës Popullore të Kinës. Kjo uzinë do të provojë 85% të pjesëve të ndrimit për 6 lloje traktorësh. Për herë të parë në vendin ton, këtu derdhët çelik me cilësi të lartë. Qyteti Lashti i Beratit do të përmendet sot e tutje edhe për prodhimet me cilësi të lartë të kombinatit tekstil, kombinatit tekstileve Mao Zedun. Baza e parë e këtij kombinati, që do të prodhojë një numër asortimente shtreja tekstili si kabot, stofrat pambukta, kabardina, damask e të tjera, filloi nga prodhimi. Midis 5.000 tekstilistëve që do të punojnë këtu, rreth 80% do të jenë gra. Vepra të reja inaugurohen anë mban vendit tonë. Në Durrës filloi nga puna oficina e kurudhave, stacioni elektropompave, përfundoi ngritja depos së madhe në portin detar dhe ndërtimi i vinçave të mëdhenj, shumë fshatra morën për herë të parë dritën elektrike. U pre edhe një shirit. Filloi nga puna fabrika tullave silikate, e pare t'i lloj në vendin ton, që do të provoj 20 milion tulla në vit. Në vor filloi pune një fabrik tjetër për prodhimin e tullave dhe tjegullave marseljeze.
Në qytetin e ri industrial të Laçit, fabrika acidit sulforik dha prodhimin e parë, dhe parë, nërsa stabilimenti i ri i Sharrave u vunë në shfrytëzim të plotë. Në Lushnjë u prej shiriti fabrikës së re të letrës, e cila do të prodhoj mbi 3000 tonelat karton, kartonçin e letër ambalazhi që përpara sillen nga jashtë. Dhurata me re që u bëri partia punonjësve Shkodra në prag të kongresit është fabrika re e pllakave prej fibre. Kjo është e treta vepër që vihet në shfrytëzim brenda këtij viti në Shkodër. Vetrat e mëdha e të vogla inaugurohen kudo. Në një vend qytetesh, me forcat e vet punonjësve, u ngritën dhe filluan nga puna fabrika për mjellëzimin e patateve, fabrika për përpunimin e rrushit dhe të frutave, e lëngut e frutave dhe domateve, e tharjes e perimeve dhe përpunimit e supës e koncentruar. Filluan punimet për përmirësimin ujor të fushës së Gjirokastrës dhe asaj të Dropullit, me një sipërfaqe prej 6100 hektarësh. Ky rezervuar të mëdhej do të kenë një kapacitet prej afro 13 milion metra kub ujë. Gëzojnë mëksor të hasit në rastin e kuksit për nëtimin e veprave të reja ujice. Ata të fesit e dugajinit për hidrocentralin e tyre të parë, gëzon e gjithë Shqipëria për fitore të reja që sjell në dorë ynë. Në zemër të Mysëqes, u inaugurua hidrovori bonifikimit Hoxhares. Me anën e ati, do të përfiton 7000 hektar tokë të re, do të përmirësohen 12000 hektar të tjerë. Elbasani do të bëhet së shpejti, një qendër e metalurgjisë së zezë. Në pragë të kongresit, këtu inauguru uzina pecëzimit të çelikut. U hollën hapat e para e të sigurta, drejt krijimit të një industrie të re. Kooperativa re punimeve artistike mi gjeni. Ajo ka 11 sektor, dërë të cilet atë të galanterisë, të gëdhenjes në dru, të argjentaris, të punimeve me kasht e të tjera. Simbar populli edhe artistët e venditor, veprat e tyre më të mira ja kushtojnë partis. Ekspozita kombëtare arteve figurative i kushtohet kongresit e 5 të partis, dhe 25 vjetorit të themelimit të saj. Vepra partis, roli saj i shquar gjatë luftës nacional shërimtare dhe në vitet e nërtimit të shoqërisë re socialiste, heroizmi komunistëve dhe gjithë masëve punonjëse, është burim frymëzimi për gjithë artistët dhe shkrimtare tanë. Në vigjilin e kongresit, u shpadhen 70 fitonjësit e konkursit për vepra letrare, muzikore dhe të arteve figurative.